Nuk është folur për operacionin ndërkomtar të monitorimit, por për bordin e monitorimit, kështu më në fundet së qëron situatën në rethonë mës, të kryuar pas letrës që Ministri Drejtsis Petrit Vasili i ka dërguar Presidentit të Republikës, Kretarit Kuvendit, Kreministrit, Ambasadorve të Bashkimit Europian dhe Shteteve Shtetetet Bashkuarit Amerikës, edhe pse për të cilën komentet së i dhaj dhe Komisioneri Han. Kushtetuta nuk fletë për bord të odinë mësë, fletë thjesht dhe vetë për operacion dhe ne kemi kërkuar qartësi, pasi gjdo elementi cili është jashtë kushtetutës, kryon konfuzion, kryon keqë kuptime, kryon interpretimet nga dhe kryon mosbesim në mënyrën se si e të vetingu. Qartësia, thjeshtësia në funksionim, pra i funksionimi pas tër kushtetutës dhe ligjor, e njëmon procesin. Unë këtë kam ngritur. Këj bord, sigurisht, kishte në detyret e tjetë cilat janë publike dhe janë të një ora për ju, dhe disa atribute të cilat nuk ishin brënda konstituta nuk i parashikon në atë mënyrë. Pasi, vëzhgusit nërkomtarë, ta që kemi pranuar që të vindë të nga vëzhgojnë, i parashikon gjithë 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 informacionet e tyre, po dhe kanë dhejtë konsultojnë edhe informacionet sekret e shtetë shqipërar, në funksion të ti informacioni që jebet komisionit. Po këti informacion së mund të e në bordit, se bordi nuk asin drejt këtë informacion. Nuk kam të drejt asun si Ministri të drejtësisë nuk ka drejt asë kërë ministri. Pas i tuta, ja ka besuar këtë informacion, komisionit për katës, cili do marri vendim për se cili individ. I pyetur nësë është qetsuar koalicion një qeverisës pas shkarkimit të ishë ministri të drecis Juli Manjani, ministri aktual Vasili Shton. Vretje përsa i takon, vretje reciproke ka pasur edhe nga drejtus të lësijis, apo dhe ministra, ka pasur edhe nga partia socialiste. Të forta bile, edhe për ministrat lësijisë, Kjo të regonë të ka një dinamikë qeverise që dhe ku ka probleme, problemet diskutohet, përplasin këto probleme nuk fëshien dhe riciklohen, në më mirë, sepse shëndoshe qeverisja, mm. është e kundët, nuk është tabu, për desa e diskutohet. Do t'i vazhdoni të ngrini me poka i shqecim të gjitha problematika që a i ngritit? Sigurisht, shdo problematike cilja ka për, për, me cilën përbadet vëndi dhe cilja kryon e, e, vërtet e, tensionet të më mëdhat të karakterit social, cilja të të rëndisin Dhe pa që kultivimi drogës, po dhe lajmet të nditëse që marim për tonelata drogë, po sigurisht që dojen në shqecimin tonë. Së fundi për akuzat e forta të Ministrit të Mjedisit Lefter Koka të shprehura në Radio Televizionin Ora News, mbi policinë e cila organizon kultivimin e drogës, Ministri Vasili tha se Koka ka patur konstatimet e ti në teren.